do të doja të riktheja në vëmendje një epizod nga viti i largët 1981, kur në atë kohë në një ndej pas demonstratave të vitit 1981, një profesor i angazhuar në ato demonstrata, i kishte thënë Shaban Jasharit këto fjalë: për 6 muaj do të kemi Republikën e Kosovës o Shaban. Kurse Shabani me ndjen prejtë që atë kohë ishte 57 vjeqar, ja kishte këthyër kështu: do gjë më redjallë, po bë kjo puna e Republikës sot 10 vjetë, do të më dukej sikur me u pabo sot. Teksa po parashikonin formimin e Republikës e Kosovës, atyre nuk mund të ketë shkuar mendje që 22 vite më vonë kjo bisede tyria do të përmendej pikrish në kuvendin Republikës Kosovës. Mes atyre dyve, koha do të jepte të drejt shumë ma shumë qëndrimit me maturi të Bases Shaban, sepse nga jo kohë do të duheshin të kalonin edhe shumë vite të përshkuara me aktivizm dhe luft, me sakrifica dhe flijime, drejt e qlirimi i Kosovës dhe themelimi i Republikës Demokratike të saj që e kemi sot. Ishte pikrisht ai vit kur familja e Shaban Jasharit, veçanërisht pas rastit rezistencës të Tahir Mehës në Prekaz, i hoqi dilemat për rrugën që duhej ndjekur dhe për domosdoshmërinë e luftës armatosur për çlirimin e Kosovës. Një vit më pas, më 1982, dy djemë të Shabanit, Rifati dhe Hamza, shkuan në Turqi për të marrë pamflete politike që më pas do t'i shpërndonin nëpër Kosovë. Në ato pamflete shkruante Kosova Republikë. Republika e Kosovës si shtet demokratik nis me Kosova Republikë si parolë popullore. Më shumë se 4 dekada prej kohës kur kishte shpërndar pamflete me thirrjen Kosova Republikë, Basin Rifati Jashari e kemi këtu mes nesh pikrisht në kuvendin Republikës Kosovës. E kemi këtu për të kujtuar bashk me krerët politik të Kosovës, me deputetet e zgjedhur prej popullit në kuvend, si me gjithë qytetarët e vendit tonë, çfarë kishte ndodhur atëherë dhe çfarë kishte pasuar drejt e marsi vitit 1998 në Prekaz. Sepse familja e madhe që e krijuan Shaban Jashari dhe gruaja e tij Zahide Geci, ishte një shtëpi e ngritur mbi themele trashëgimisht patriotike, siç ishte edhe një shkollë e formimit me atë dashuri që e mbonin si tre shtylla, tre djemtë e tyre, Rifati, Hamza dhe Ademi. Hamza dhe Ademi do të binin dëshmorë në luftë për lirinë e Kosovës në mars vitit 1998, ndërkaq vllajt më të madh Rifatit do t'i takonte të vazhdonte rrugën e përbashkët të tyre, por edhe me një detyrë shtesë. Që nga marsi vitit 1998, ky njeri do të kryente detyrën e vështirë të ruajtjes së trashëgimisë me aq shumë vlera kombëtare dhe peshë historike të familjes Jashari. Për 25 vjet rresht, Basi Rifat Jashari ka pritur dhe përcjellur panumër delegacione dhe mijëra e mijëra njerëz gjatë këtyre 25 viteve që e kanë vizituar Prekazin dhe familjen Jashari. Duke qëndruar si pas traditave më të fisme shqiptare, në krye të kullës, Rifat Jashari është këthyër në një halk të qelikt që e ka ruajtur dhe e ruan të pathyër zinxhirin e gjatë të vazhdimësisë së familjes Jashari, si dhe gjithasoj historie të lavdishme, heroike dhe të pashembullt të Jasharëve të Prekazit, për të arritur me të gjitha vlerat dhe rëndësit që ka deri në kohët e sotme. Për këtë, në emrin tim si kryeministër i Republikës Kosovës, Republikës kësaj Kosove për të cilën bashkë me gjithë familjen ka vënë gjithçka në dispozicion, nga fjala deri te jeta, dua që me përkulje respekti dhe me ndjesi admirimi të them ju faleminderit Basi Rifat Jashari.